Hena, selam aleikum. Aleikum selam. Hena, tan shokët e mi ninojnë për Ramazan. Ua, elhamdulillah. Po Hena, pse agjeruat? Në Mejtep kemi mësuar që Allahu ka thët, o ju që keni besuar, agjerimi është bërë obligim, ashtu si që ishte obligim edhe për popujt pare jush, me cilim që të bëheni të devotshëm. Dhe me thanë, qënimi a gjerimi nuk është që ne vetëm të rrinë pa ngrirë dhe pa pirë të anditën, dhe me thanë që ne të bëhemi njerëz më të mirë, mës të flasim fjallë ofenduese dhe mës të ngrisim zërin, dhe me sjellje tona mës të bëjmë veprat e këqia. Po, devotshmëria është që Allahu të gjej aty ku të ka urdhëruar, dhe mos të gjej në aty ku të ka ndaluar, nëse të ka urdhëruar të falesh, të gjej në xhami në kohën e faljes, nëse të ka urdhëruar të ulësh shikimin ndaj pamjeve të ndaluara, ti bindesh këtij urdhri, të ka urdhëruar të respektosh prindërit, ti bindesh, të ka ndaluar alkoholin, mos mbaj alkohol në shtëpi. A kuptove tani çfarë është agjerimi? Po Hena, Allah ta shpërblef sa do të më thonë si janë ka agjerimi. O Allah, na bën të devotshëm. Amin.